Këtu jemi në stacionin e ri të Velipojës, në stacion që ka filluar të ndërtohet në fund të vitit 2023 të vitit 2024 dhe pritet të përfundoj brenda korrikut të vitit 2025. Para sezonit. Po ne do përpiqemi inxhinieri kompanisë dhe stafi kompanisë do përpiqemi që bashkë me kompaninë ta përfundojmë brenda qershorit, që është në momenti kur fillon të rritja e ndjeshme e kapaciteteve nga ngarkesat e rrjetit si pasojë hapjes së sezonit turistik. Ky është një stacion që ka ardhur si nevojë e zhvillimit shumë të fuqishëm urban që ka pasur kjo zonë. Pasi deri në para 3-4 vitesh kjo zonë furnizoi vetëm nga një stacion që ne kemi ekzistuar sot. Është një stacion i vitit 1905 totalisht amortizuar dhe që nuk i shërben as pak ritmit dhe asaj çfarë ne do të kishim në këtë rajon. Kështu që përpasoj lindi nevoja e ndërtimit të një stacioni të ri, që është një stacion sot me 5 fish kapacitete në raport me atë që ne sot kemi ekzistuar. Pra sot tu jemi në 50 MW instaluar, ndërkohë që në stacionin e vjetër është 10 MW instaluar. Sot neve operojmë me një rrjet që është në gjysmë 20 kV, në nivel 20 kV dhe në gjysmë 10 kV. Kjo gjë ka ardhur si nevojë e rrjetit të amortizuar të gjithë Velipojës, ndërkohë që mbas përfundimit të këtij stacioni ne do të kalojmë në gjithë zonën e Velipojës dhe gjithë fshatrat dhe rreth e rrotave që ka Velipoja në rrjet 20 kV. Dhe ai në stacion do të dalë jashtë përdorimit. Ky në stacion garanton patjetër një furnizim të sigurt me energji elektrike brenda parametrave që ne duhet të furnizojmë, sepse ankesat këtu deri tashmë kanë qenë shumë të mëdha, të vazhdueshme në prerje të shumta nivele tensionit shumta dhe ne me shumë mund kemi arritur t'ia dalim. Kemi bërë një modifikim të skemës para disa vitesh tek ajo linjë që ne shohim aty, është një linjë 20 kV që vjen nga në stacioni Bushatit, ku në mënyrë le të themi jo natyrale, por kemi arritur të japim qendrës Velipojës me rrjet 20 kV. Dhe pas përfundimit të këtij stacioni ne do të jemi në kapacitetet e nevojshme që do t'i paraprim sezonin edhe për shumë vite të ardhshme. Në këtë stacion zgjidhet problemi. Ne këtë në stacion zgjidhim problemin imediat që kemi dhe garantojmë për shumë vite të ardhshme që mos kemi asnjë lloj problemi si pasojë ndërtimeve apo zhvillimeve urbane që tashmë janë realitet në zonën e Velipojës. Po, se kemi disa projekte me shumë rëndësi këtu në Velipojë, kemi disa zhvillime me sipërmarrjet vendase në hoteleri të nivelit lartë, që praktikisht janë shumë transformuese, mirë po duhet të jetë mbështetje me energji, se ndryshe sot, siç e shohim do të kemi nisur, ne jemi në 8% të përfundimit në stacionit. Kanë përfunduar të gjitha punimet civile. Edhe na rrit me këtë turizmin është rrit shumë kërkesa për energji, po gjithsesi besoj që jemi në rrugën e dur për ta përballuar dhe ka përcyer biles këtë nivel nevoje në gjithë Shqipërinë, besoj. Velipoja ka peshën kryesore të zhvillimit ekonomik të Shkodrës, por sa për këtë ardhurave, sidomos nga turizmi. Kështu që ky investim është drejt për drejt i lidhur me mbështetjen edhe gjithë hollrit që po merr tani dhe nga kombinimet e infrastrukturës rrugore, po kthehet në një qendër Velipoje edhe ekonomike. Kështu që ka paraprirë dhe jemi shumë të kënaqur me investimin që do bëhet. Kemi menduar që përveç se të furnizojë zonën e Velipojës, si pasojë dhe zhvillimit që ne mendojmë që do të marrë gjithë kjo pjesë tani ku kalon rruga e re nga Shëngjini dhe pjesën e do të lidhet dhe me një stacion tjetër që ne kemi menduar të ndërtojmë në Shëngjin shumë shpejt, pasi edhe aty tashmë si pasojë zhvillimit urbane do të është domosdoshme se dhe aty kemi disa projekte të jashtëzakonshme që do sjellin shumë cilësi dhe do sjellin atë që ne pozicionojmë tani konsumatorin në nivelit lartë në turizëm, por do të mbështet shumë me energjinë, kështu që fokusi jo shes në veçanti, përveç se zonës bregdetare që është Velipoja deri në Shëngjin, ne kemi edhe zonën e Alpeve. Jemi në 3 projekte shumë të rëndësishme për të dhënë zgjidhje një herë për gjithmonë atyre zonave të nxehta që është Thethi, Voga, Razma, Tamara, Vermoshi dhe Lëpusha. Jemi në fazën e zhvillimit të një projekti me Fondin Shqiptar të Zhvillimit, e cila ka filluar një linjë 35 kV nga në stacioni Kopliku deri në Bog,
ku do të marrin zgjidhje shumë shpejt Boga dhe Erasma, dhe ndërkohë nga ajo pikë do të determinojmë për një linjë tjetër në drejtim të Thethit. Thethin të lutem se Thethin e kam pikë do. Ndërkohë e di që ke merak edhe pjesën e lëpushës, pasi na kanë ardhur shumë mesazhe nga ana juaj, dhe neve kemi miratuar me buxhetin e vitit 2025 linjë të re në stacion të ri për zonën e Tamarës. Kështu që besoj që brenda vitit tjetër ne do kemi një situatë totalisht ndryshe. Okej, shumë faleminderit. Faleminderit.